dytë kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama, tabelat e plota, pagat dhe pensionet, rritja për çdo kategori. Qeveria miraton me vonesë vendimet për shtesën 4-5% të pensioneve dhe rrogat e reja për të gjithë buxhetorët. Zbulohen manipulimet gjatë hapjes së kutive të lezhës në KQZ, votat e PD-s dhe LSI-s ju shtuan PS-s. Si ndryshojnë rezultatet në 10 qendra votimi pas hapjes së kutive, vjedhje votash edhe ndaj aleatëve. Pronat 15 dita fat për të përfituar nga fondi 3 milion dollar, formula e kompensimit financiar. Zgjedhjet në PD bashat bashkohemi për të përballur dhe mundur Edi Ramën. Dhuna në familje 1200 denoncime brenda 6 muajsh. Rëfimi se vim Arbana pranon sherrin, Stefani më hodhi lëng në fytyrë. Opinioni nga mentor Nazarko, interesi publik dhe gara në PD. Nga Ilir Kula mbi luftën, Ramushin, drejtësinë dhe Europën. Gazeta Shekulli, rriten rrogat, tabelat e reja, qeveria miraton vendimin, shtesë qesharake për rrogat e ulta, e madhe për rrogat e larta. Paregullsit, Partia Socialiste për sërritje votimesh në Mamurras, KQZ hap kutitë e qarkut të Lezhës e Majta kërkon mandatin. Shezai Roka i reformë në arsim do t'ikin mësuesit e dobut dhe jashtë profilit. Toni Blerë, Rama ka mbështetjen ton, kreu i PS-s u takua në Londër me ish-kryeministrin britanik, ku diskutuan për bashkëpunimin në të ardhmen. Kompensimi pronarve ndryshojnë kriteret dhe çmimet. Burgimi përjetshëm për Ilir Xhakin, si e vrau komisar Tahirajn në Shijak. Shkallënur, kanos me granat policët i gjendet në shtëpi arsenal armatimesh. Gazeta Shqiptare, e fejuara e viktimës, ekzekutimi i Edmond Dervishit, vëllai nuk hakmerren tek askush, momentet e tmerrit kur vran Edin. Ariana Reli, frika nga burrat, femrat na luten t'i mbajmë në psikiatri. Lodhiana Spahiu gati ta lë mandatin për ministre. Blerë, Edi Rama ka mbështetjen e faktorit ndërkombëtar. Masakrohet familja, djali më thyen këmbët me leva hekuri. Gara në Partinë Demokratike, Lulzim Basha në Korç, bashkohemi për ingritjen. Opinioni ditës nga Kiqo Blushi, revanshistët anti-revanshist, nga Eduard Zaloshnja, Shila dhe Karita Ramës. Në suplementin Summer Pages, Selim Muça, provokimet që bënin komunistët kur agjëronin para viteve 90. Gazeta Shqip, kutit e lezhës zbulojnë skandalin, hapen 10 kuti votimi dhe 6 materialesh, të gjitha me probleme. Rinumërimi jep mandat PD-s, por PS gjen manipulime në lista dhe kërkon pavlefshmëri të vegjlit gjen votat e zhdukura. Rama Blerë zyrtarizohet bashkëpunimi, kreu i PS-s sot vizit në Romë. Qeveria miraton rritjen e pagave dhe pensioneve. Prokuroria burg për jetë për Ilir Xhakin. Supervjedhje në tunelet e ushtrisë, zhduken 40 tonë gëzhoja të predave të tankeve dhe artilleris nga tunelet e Babrus. Për 200 metra tok, dhunohet barbarisht familja e ngjarja në Ostren, policia e mohon. Opinioni nga Aleksandr Qipa, skandali i hartave administrative. Titujt kryesor në MAPO, rritja deri në 4% pagat e reja të administratës, policisë dhe ushtrisë. Thellohet falsifikimi në Lezhë, Partia Socialiste ka vjedhur vota edhe nga LSI. Ishpronarët kriteret e shpërndarjes së fondit të 2013-s. Vrasja e komisarit të Shijakut Ilir Xhakja drejt burgimit të përjetshëm. Gati konsulenca e Toni Blerë, Rama sot takim me kryeministrin italian. Komenti nga Besart Kadia, Rama, Berisha dhe FMN. Nga Deutsche Welle është shkëputur shkrimi liria që udhëheq popullin, moda e re e protestave në Europë. Vjoj me temën, Reuters habitet, Berisha rrit pagat me arkën bosh. Blerë me Ramën keni mbështetje të madhe nga komuniteti ndërkombëtar. Prokuroria jasi u vra kryekomisar Tahiraj. Se vim Arbana, ky është një vend i ndyrë, ju jeni një fletushke paguar që baltos një fanar ndriçues. Shumica e re një udhëtim në të ardhmen politike nga Lorenz Vangjeli. Editoriali nga Merobaze, një çet antishtet në ndrejtimin e Nishanit. Nga Ardian Dreza votohet opinioni, bipolarizmi i një trajqëm i shpirtit politik shqiptar. Shqiptarja.com, korupcioni, arvizu të nisin arrestimet, ambasadori Amerikan, mesaj për policin, prokurorin, por edhe politikën, deklarata nga Elbasani. Klosi në administrat rifreskim pozitiv, jo fshes, jo vetëm të pastrojnë plerat, por të mos ketë më plera. Rama Blerë, qeverisje me fytyr britanike. Vendimi, sarriten pagat dhe pensionet, përfiton fshati. Komenti nga Afrim Krasniqi, debati minister versus deputet, nga Mirela Sula, ndërgjegjësimi ndaj dhunës. Gazeta Dita, 2 muaj të e, apo i shfrytëzon Berisha këto 2 muaj për të bërë kalimin e pushtetit në mënyrë fajsore apo për të krijuar parakushtet për destabilizimin e vendit.
A ka një kartë Berisha që synon një situatë tensioni sipas skenarit grek të trazirave pas shtatorit dhe rolet e bashës dhe oldashit. Intervist me Fatos Klosin, se I shefi Shishit mendojnë që kapitulli Berishës nuk është mbyllur ende. Arben Imami tender 18 milion dollar për uniformat 14 ditë pas 23 qershorit. Lubonja quan Haradina në vrasës dhe shqiptarët skizofrenik reagime në Kosovë. Në brendësi, mos e imito Salin nuk je I prerë për këto pun nga Arben Duka, nga Daud Gumeni të djathën e shëndoshin reformat, jo deformimet. Gazeta e sportit Skënderbeu blokad kampionësh, mbyllet pa gola transferta me neftçin, korçarët nuk pësojnë por as vendasit, kthimi jo pak me rrezik. Lind kampionati 75, ja kalendari I ndeshjeve, vllaznia e nis gjysmake, 4 titullar mungojnë. Spanjë, Messi lëshon perlën, unë dhe Neymar, gola pa fund e Barça. Lewandowski më detyruan që ndroj sërish tek Dortmundi. Juventus I rini sezonin me 7 gola, Roma me 9.